Përshëndetje të gjithëve. Buongiorno a tutti, Faleminderit të gjithëve për prezencën. Grazie a tutti per la presenza. Atëherë kolegu jon zoti kardinali i përmendi në përgjithësi ato çfarë kanë rezultuar nga hetimi i përbashkët. Ha riferito gli obiettivi comuni. Do mundohem në mënyrë të përmbledhur të japim disa detaje të tjera Cercherò di essere breve per dare alcuni dettagli lidhur me ecurinë e këtij hetimi. Per quanto riguarda l'andamento delle indagini. Siç u relatua më parë, ka qenë një hetim i përbashkët Come riferito, è stato un'indagine comune midis prokurorisë antimafës së Barit tra la Procura Antimafia di Bari dhe prokurorisë posaçme. E la Procura Speciale. Falë një marrëveshje për skuadrën të bashkët hetimore. Grazie a un accordo Gjithmonë me ndërmjetësimin e Eurojust. In quadro di Eurojust. Në kuadër të hetimi janë kryer hetime paralele në Itali dhe në Shqipëri. In ambito di queste indagini sono state svolte indagini parallele in Albania e in Italia, Janë shkëmbyer të dhëna në mënyrë të menjëhershme dhe të përditshme, scambi di dati e informazioni in modo immediato, ku është realizuar sekuestrimi në disa episode të lëndëve narkotike në shtetin italian. In cui è stata realizzata Në vijim nga ana e autoriteteve italiane, in seguito nga drejtoria e antimafjes dhe prokuroria e Barit, la Procura di Bari, janë administruar të dhënat të platformës së kriptuar Sky ECC, della piattaforma Sky ECC, çfarë kanë rindërtuar dhe kanë paraqitur para hetimit një panoramë të qartë të organizimit të hanno gjithë këtij grupi studiato un strukturor kriminal. panorama molto chiaro di tutte le indagini. Nga analizimi i këtyre të dhënave, Dall'esame di questi dati, kemi arritur të rindërtojmë dhe të dokumentojmë abbiamo ricostruito gjithë shtrirjen e aktivitetit kriminal, un'attività criminale i cili fillonte në Shqipëri, partiva dall'Albania fillimisht në zonën e Puglia, Itali, e nella zona di Puglia, Italia, më pas në gjithë territorin italian e in tutto il territorio italiano dhe në vijim në disa vende të Bashkimit Evropian, e in seguito in alcuni paesi dell'Unione si Europea Gjermani, Belgjik, Holland come Germania, Belgio, Olanda dhe në Amerikën e Jugut. E nell'America del Sud. Atëherë e reja në këtë hetim, pasi La novità di questa indagine me të njëjtin grup hetimi ne kemi patur edhe më parë 5 skuadra për bashkë hetimore. Con lo stesso gruppo di indagini abbiamo 5 altre squadre comune. E reja ka qenë sepse krahas të dhënave të përftuara nga veprimet, siç kanë qenë përgjimet telefonike, telematike e tjerë, Dalle intercettazioni janë përdorur në mënyrë të menjëhershme edhe të dhënat e përfituara nga platformat e kriptuara. Immediatamente i dati da piattaforme limitate. Gjithsej janë sekuestruar 30 episode të trafikimit të lëndëve narkotike në Itali. Abbiamo 30 episodi di traffico di narcotici in Italia. Dhe më pas 10 episode tjera në Shqipëri, E 10 episodi in Albania, në Holland dhe në disa vende tjera të Bashkimit Evropian. Olanda e altri paesi dell'Unione Europea. Pra është dokumentuar i gjithë cikli i lëvizjes së lëndëve narkotike nga vendet e origjinës në drejtim të Shqipërisë apo vendet tjera të Bashkimit Evropian. Albania o altri paesi dell'Unione Europea. Dhe së dyti, falë analizës së kryer faktikisht nga hetuesit e drejtorisë së DIA së, Grazie alle analisi degli investigatori di DIA në drejtim normalisht të prokurorëve të Barit, e la Procura di Bari, është arritur të konkludohet lidhur me të gjitha të ardhurat kriminale nga ky aktivitet kriminal. Sui flussi di questa attività illecita. Dhe janë dokumentuar mbi 30 episode të qarkullimit të parave nga Italia apo vendet tjera të Bashkimit Evropian në drejtim të Shqipërisë. Documentati più di 30 episodi di traffico di denaro dall'Italia. Në një vlerë prej afro 5 milion euro. Gati quasi 5 milioni di euro. Gjej momentin të falenderojmë autoritetet italiane për gjithë bashkëpunimin Italiane per la dhe collaborazione besimin, pasi në fakt kanë qenë, e la fede, poiché kanë ofruar, kanë iniciuar këtë hetim, kanë ofruar gjitha të dhënat, hanno offerto tutte le informazioni e i dati, kanë administruar të dhënat e Sky ECC në mënyrë të drejtpërdrejtë piattaforma in modo diretto nëpërmjet Eurojust tramite Eurojust. Dhe falë këtij bashkëpunimi janë arritur këto rezultate që ne kemi sot. Grazie alla collaborazione abbiamo raggiunto questi risultati. Atëherë, ditën e sotme Janë ekzekutuar masat e sigurimit për 52 persona. Sono state eseguite le misure di sicurezza per 50 persone. Në Shqipëri dhe në Itali. In Albania e in Italia. Janë ekzekutuar 40 masa sigurimi. 40 misure di sicurezza. Atëherë falë këtij hetimi janë evidentuar përveç episodeve të trafikimit të lëndëve narkotike dhe pjesëtarëve të grupeve të strukturuara kriminale. Traffico di narcotici di gruppi criminali. Janë dokumentuar edhe vepra korruptive në territorin e Republikës së Shqipërisë. Abbiamo anche reati di corruzione nel territorio della Repubblica d'Albania. Kemi masa ekzekutuar masa sigurimi të vendosura nga gjykata e posaçme për vepër penale të korrupsionit. Per abuso d'ufficio, per il Po. reato abuso d'ufficio. Për zyrtar shtetëror dhe për një Pubblici avokat. ufficiali e un difensore. Gjatë sot gjithashtu janë ekzekutuar edhe vendimet e gjykatës lidhur me konfiskimin e me sekuestrimin e pasurive. Sono state eseguite anche le misure per la confisca e Pasuritë të cilat dyshohet që rrjedhin nga aktiviteti kriminal i trafikimit të lëndëve narkotike. Proventi da attività illecite. Janë sekuestruar 3 restorante në qytetin e Durrësit. 3 ristoranti nella città di Durazzo. Një bar kafe. Un bar caffè. 6 shoqëri tregtare dhe një televizion në qytetin e Vlorës. Aziendali e una televisione. Rete, rrjet televisiv. Në qytetin e Vlorës. Nella città di Valona. Atëherë edhe një herë, po. Atëherë në gjatë këtij hetimit, Durante questa indagine më parë janë sekuestruar 3 milion euro. Sono stati sequestrati 3 milioni di euro. Para këto në cash. In contanti. Si të ardhurat të këtij grupi kriminal. Come proventi di questo gruppo criminale. Të cilat janë nënshtruar edhe këta hetimit. Quali sono sotto indagine. Të këtij procedimi penal. Di questo procedimento. Edhe një herë faleminderit gjithëve. Grazie a tutti. Alan. Atëherë,